Gjetjet kryesore në 7 zinxhir të vlerës treguan se gratë janë më të pafavorizuara për të zhvilluar më tej rolin dhe prezencën e tyre në sistemin e tregut. Për më tepër, institucionet mbështetëse dështojnë për të adresuar drejt këtë disbalans. Në Bashkinë Kurbin u realizua një ndërhyrje nga projekti dhe stafi im pati fatin të përfitojë nga eksperjenca në zbatim. Na mor me shërbelin malit gjithmonë, hera e parë që kultivojmë mullagin. Mor me mirë, jam e knaqën, edhe ato gratë e tira, po të thonë, kur pan lullin, a na flet më të agronoma të mili me dhe na. Ne bashkëpunojmë me shumë gra në shumë zonat të ndryshme të vëndit për të plusuar nevoja tona. Ato i kanë produkte cilësore, por duke qënë se kanë kushte të vështira si ekonomike, si transporti apo gjërat të tjera, e kanë të vështirë të arrin tregjet. Dhe ndërkohë tregjet kanë të nevojshme këto lloj produktesh që ato kanë. Mbështetja për këto zonja dhe gra në për zonat rurale është shumë e domosdoshme, sepse ato duhet të rrisin si sasit, si cilësit, po edhe prezantimin e tyre denjësisht në tregun tonë. Fokusi tek pjesa e kultivimit është gjithmonë mbështetja e grave, është shumë e rëndësishme bashkëpunimi në grup, se duke bashkëpunuar në grup, ne nxjerrim një sasi të konsiderueshme të bimëve aromatike mjekësore që flasim konkretisht, të cilat është brenda një standardi. Dhe patjetër që punën ne bëjmë me zonjat. Qasja me ndjeshmëri gjinore në zinxhirët e vlerës krijon kushtet e duhura për fuqizimin e grave si kontribuese kryesore në zhvillimin ekonomik vendor, si dhe përmirësimin e kushteve të jetesës në komunitetet e tyre. We have a quite broad support to gender equality in Albania. We are strong believers that if you go for investment in women and girls and make them realize that they do have a potential, we see that there is so much that they can give. They're unstoppable and they can contribute to the economic development of the country in a way that is really transformative.